Shefi ardhshëm i NATO-s Mark Rutte tha të martën se ai mund të punojë me Kodoj që fiton zgjedhjet e ardhshme presidenciale në SBA. Pasi shefi në largim Jens Stoltenberg deklaroi se lë aleancën në duar të sigurta përpara ceremonisë së dorëzimit të detyrës. I know both candidates very well. Unë nuk jam i shqetësuar. Unë i njoh shumë mirë të dy kandidatët. Kam punuar për 4 vjet me Donald Trump. Ishte ai që na shtyu të shpenzonim më shumë dhe ja doli, pasi për momentin shpenzimet për mbrojtjen janë në nivelin më të lartë. Kështu që unë them se do të jem në gjendje të punoj me Kodo që do të fitoj zgjedhjet. Natyrisht unë nuk mund të votoj, kështu që do të shohim se çfarë do të ndodhë. Në ceremoninë që do të mbahet në selinë e NATO-s në Bruksel, Rutte do të marrë detyrën e sekretarit të përgjithshëm, që deri më tani është mbajtur nga norvegjezi Jens Stoltenberg. Stoltenberg ka qenë në kryet aleancës gjatë një dekade turbulente, që mbi të gjitha është shënuar me pushtimin e Ukrainës të nisur nga Rusia më 2022-shin. And Mark has the perfect Marku ka një bagazh të përsosur për të bërë një sekretar i përgjithshëm i përkryer. Ai ka shërbyer si kryeministër për 14 vjet, ka dhe hequr katër qeveri të ndryshme koalicioni. Prandaj ai di të bëjë kompromise, të krijojë konsensus dhe këto janë aftësi që vlerësojnë shumë këtu në NATO. Prandaj NATO do të jetë në duar të sigurta me ju në krye. Zyrtarët e NATO-s dhe diplomatët presin që Rutte vazhdoi prioritetet e Stoltenberg për aleancën që përbëhet nga 32 antarë, të vazhdojnë mbështetjen për Ukrainën, të shtysh shtetet anëtare që shpenzojnë më shumë në mbrojtje dhe të mbajë Shtetet e Bashkuara të angazhuara në sigurinë evropiane.